Rikthehemi së bashku në studio. Gazetarja britanike, aktivistja, blogerja Alice Taylor ka tërhequr veçanërisht vëmendjen historia e saj 24 orëshin e fundit për shkak të asaj që ndodh me lejen e qendrimit. Është mohuar e drejta e qendrimit në Shqipëri. Njihet si një nga zërat kritik, po gjithashtu njihet edhe si një nga zërat që ka promovuar vlerat e shqiptarëve përmes blogut të saj, po përmes shkrimeve të shumta në mediat ndërkombëtare. Po çfarë ndodh konkretisht dhe cila është historia e saj? Unë kam sot në studio është Alice Taylor. Hello, welcome. Dhe Alida Karakushi, aktiviste veçanërisht një nga më aktive, një nga zërat më aktiv të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Përshëndetje, mirëseri vjen, kënaqësi. Faleminderit. Atëherë, do doja që ta nisja me Alice, po i bëj pyetjet në shqip në mënyrë që të na kuptojnë dhe ata që na ndjekin. Do doja ta nisja historinë me mënyrën se si mbërriti dhe pse mbërriti në vendin tonë, pse erdhi dhe si erdhi në Shqipëri. So Alice, let's start with a bit your Albanian story. Yeah. How you got here and how you came to the decision to start living here. Actually, my great-great-uncle first came to Albania 150 years ago. He painted and wrote about Albania at the time. Then I came here 150 years later as an accident, sort of. I came for 3 days on holiday and I liked it, so I decided to stay. And that was 1.5 years ago. I decided to stay because I thought it was a beautiful country. I thought it was an interesting place with a lot of culture. As a writer, there was a lot for me to write about. The people were incredibly friendly and welcoming. I made lots of friends. I decided to stay. I met my partner, who's Albanian. I'm having a baby. I'm starting a family here. It's my home now. I've decided to spend the rest of my life here. Atëherë, ajo çfarë është shumë e veçantë në konkret është se Alice ka një gjagja, më saktë të brezave shumë të kaluar, nuk e di si mund ta them në shqip. Flasim për piktorin Edward Lear, një britanik që e vizitoi Shqipërinë 150 vite më parë, dhe që sot historia shqiptare krenohet në fakt me piktura që ai ka bërë veçanërisht jugut të Shqipërisë. Dhe koincidencë, Alice vjen në Shqipëri 150 vite më vonë, pra, ku ajo bie dashuri me këtë vend, flasim për teritorin e 2017-s, bie dashuri me kulturën shqiptare, me kulinarinë shqiptare, dhe si blogere, dhe si profesioniste e lirë, u ndje mirë këtu dhe vendosi të jetoj këtu. Për më tepër, ajo ka gjetur dhe partnerin e saj shqiptar, dhe 7 zënë aktualisht, dhe e mendon që jetën e saj ta kaloj pikërisht këtu, sepse ka dashuri me këtë vend. Ndërkohë që është ndodhur këtu përgjatë kësaj kohe, ka bërë shkrime të ndryshme, apo jo, për sa i përket vendit tonë. Ka pasur shkrime fokusuar tek vlerat e vendit tonë, po ka pasur dhe shkrime fokusuar tek ajo çfarë nuk shkon mirë. Cili ka qenë reagimi nga ana e shtetit shqiptar, profesorëve të ndryshme të shtetit shqiptar përpara se të mbërrinim tek historia aktuale? In the meantime, since you got here, initially you continued to that. In your blog, Balkanista, you started to write about Albania's beauty and culture and everything. And then at the same time, you've been having, after some, critical articles in some media outlets and so on. How was the reaction of the Albanian authorities in both cases? So I started my blog just over 1 year ago. I do it for free. I pay for the blog, for everything connected with it myself. I don't get any money from doing it, and I do it because what I write is true. I love Albania and I enjoy writing about it. My blog gets 20,000 visitors a month. The Prime Minister has shared my work, Arian Valia has shared my work, the Minister of Culture has shared my work. Most of the tabloids in the country have stolen my work and printed it without my permission. That's fine, whatever, they enjoy it, they like reading it. At the same time, I'm a journalist, and I've been writing about corruption and social injustice for maybe 4 or 5 years now. And as I become acquainted with Albania, and as I start to see my future here, I feel it's my duty to write for the good and the bad, not just the good. If I write just for the good, I'm doing a disservice to people that are suffering or having problems.
Atëherë, Alice ka hapur një blog që quhet Balkanista dhe ajo aty ka promovuar Shqipërinë me artikuj të shumë, të 10 artikuj. Këtë faqe ajo e mban si një kontribut personal, pra ajo nuk paguhet për atë promovin që i bën Shqipërisë. Faqja e saj merr mbi 20.000 klikime në ditë, që është një numër i konsiderueshëm. Artikujt e saj janë kopjuar në mënyrë masive nga shumë media të ndryshme. Artikujt e saj në fakt janë uruar ose janë vlerësuar edhe nga vetë kryeministri dhe kryebashkiaku Veliaj. Por duke qenë se Alice është njëkohësisht edhe gazetare profesioniste, e cila ka 4-5 vite që shkruan pikërisht mbi padrejtësi sociale, korrupsionin, pra edhe atëherë kur ajo jetonte në Malta, ajo e bënte këtë profesion si gazetare, ajo ndje se nuk do i bënte shërbim njerëzve të këtij vendi nëse nuk do shkruante edhe për këto tema. Okay. And how was the reaction about this? The criticals? Okay, so at first, not much. Then I gave a comment to Russia Today, along with other international journalists, including one other British journalist from The Guardian in the UK, gave a comment to Russia Today, which was based in fact. I didn't give my opinion. I said what has been widely reported in the local and international media. And I said it because I felt that it was my duty as a journalist to say the truth, and I stand by it. The reaction... Okay. Yeah, I just don't want to lose any details. Ndërkohë ajo para disa ditësh, ndërkohë që po ndodhin protestat e shumta në Shqipëri, ajo u prononcua për median Rusia Sot, ose siç njihet Russia Today. Në rastin konkret, biles ajo nuk harron të përmend se aty u prononcua dhe një gazetar i britanikës The Guardian, që është një prej mediave regjia do na ndihmoj ju lutem me video. Më të njohura të majta në Britani. Dhe thotë që në fakt ajo vetë nuk dha një mendim personal, pra nuk dha një opinion, një kritik, por ajo citoi çfarë mediat ndërkombëtare dhe ato lokale kanë raportuar në lidhje me situatën në Shqipëri. A day within hours, sort of, and the next morning, it started. A number of local tabloids started publishing fake news about me and my partner. They started saying these news sites, I believe, are linked to government. Are supportive of the government, and they were saying, amongst other things, that I'm a Russian spy, that I'm paid by Russia, that I'm paid by the Democratic Party, that I've been sent to Albania to undermine democracy, that my partner is a violent militant and is wanted by the police, all of which are not true. They made allegations, illegal allegations, against myself, an American journalist, and the editor of Exit. And we're going to take legal action against them because it's illegal, it's a criminal and civil offence, and you can't go around publishing fake news about people. The things they said about myself and my partner are completely untrue. They said that my partner was wanted by the police, which is not true. We went to the prosecutor and asked, you can't just make up things for the media to push your own agenda. Atëherë, brenda disa orëve, dhe mos them 24 orëve pasi unë e dhash atë prononcim për Russia Today, direkt disa media që mund të jenë të lidhura me pushtetin filluan që të shpërndanin lajme të rreme në lidhje me mua, thot Alice, ku kjo u përshkruar si spiune ruse, si dikush i dërguar në Shqipëri për të minuar ose për të minuar demokracinë shqiptare, për t'i ulur imazhin e Shqipërisë, dhe jo vetëm kaq, por edhe partneri i saj shqiptar, edhe në lidhje me të u hapën këto lajme të rreme, ai u quajt si bodyguardi i zotit Basha, ai u quajt si dikush që kërkohej nga policia. Sigurisht të gjitha këto nuk janë të vërteta, por jo vetëm kaq, ata sulmuan edhe pjesë të stafit të Exit.al dhe ne kemi vendosur që ti ndjekim pra në gjyq këto çështje, sepse në mënyrë që ti të arrish agjendën tënde politike nuk mund të vazhdosh duke i denigruar në këtë mënyrë njerëz. I contacted a couple of them and I asked them to take down the illegal articles that they said.
And one of them threatened me and said they would write more articles about me if I asked for them to correct what they'd written. Another one told me that because I'm a public figure, they're allowed to write whatever they like about me, which is not true because, as I said, making libelous and defamatory statements is illegal here. As a public person, you are welcome to criticise. You can criticise what I write. You can criticise that I made a comment to Russia Today. That's your right. But to come after me and my family with illegal statements and to try and discredit me personally is wrong. And to be honest, it shows that what I said was right because they haven't attacked what I said, they've attacked me personally. Dhe në fakt ajo çfarë ndodhi është se unë kontaktova të paktën dy nga këto media që po i shpërndanin këto lloj lajmesh. Njëra mu përgjigj se në fakt nëse unë do vijoja me këtë lloj kërkese, ata do vijonin të publikonin dhe më shumë artikuj të kësaj natyre, ndërsa tjetra më përgjigj se ok, ju jeni figurë publike dhe ne kemi të drejtën të shkruajmë ç'të duam për juve. Gjë që nuk është e drejtë sepse edhe kur ti je figurë publike, ti nuk asnjëri s'ka të drejtën të gjykoj ty si person. Ata mund të merren me ty, ata mund të merren me atë çka ti bën, me atë çka ti shkruan në rastin konkret, me atë çfarë unë thash në Russia Today, por jo të merren me mua dhe familjen time, thotë gazetari në fjalë. Në fakt, jam kurioze të di cila është marrëdhënia juaj me Russia Today, pra si jeni kontaktuar nga kjo media. How was your, let's say, how were you contacted by Russia Today? My website. I get 10 sometimes. The Balkanista one? Yep. I get every day, I get between 10 and 20 messages through my website. I get people asking for comment. I get people asking me to write articles promoting Albania for their own websites. I get people asking to post on my website. I get people asking, I want to come on holiday to Albania because I've read your blog. Can you give me some tips? You know, most of everything comes through my website. And as a journalist, it's quite normal to give comment to other papers. I get asked all the time. Në fakt, unë kontaktova, më pëlqeu pyetja juaj sepse ka shumë rëndësi që publiku të informohet, sepse këtu na dalin këto porrallat me spiun. Temi sa më transparent dhe ta kuptojmë deri ku shkon marrëdhënia. Atëherë, në rastin konkret, faqja Balkanista që menaxhon falas për Shqipërinë Alis, merr shumë mesazhe, gati 20 mesazhe në ditë. Mesazhe të ndryshme këto që shkojnë që nga kërkesat për të shkruar më shumë për Shqipërinë në një faqe tjetër, apo pyetje për ata që duan të vizitojnë Shqipërinë dhe në rastin konkret Russia Today e ka kontaktuar Alisin nëpërmjet blogut të saj. Dhe unë si gazetare, thot ajo, kam gjithë të drejtën time që përse jo të përgjigjem atyre dhe të jap komente. What you need to understand is, whilst me giving a comment to Russia Today might be controversial here, where I'm from it's not. What you say is what the focus is, whether you're saying the truth and whether it's important. It doesn't matter who you're saying it to. If you give a press conference, there's going to be people from, reporters from every side of the political spectrum there. It's about the content of your words, which again has not been attacked by these newspapers. They have attacked me. Atëherë, mund tjetë në Shqipëri, ajo që unë bëra, pra ajo që unë thash tek Russia Today, mund të jetë një temë kontroversiale, por nga realiteti nga i cili unë vi, nuk është kësaj. Është krejt normale që ti të shprehesh e lirë në lidhje me ato që ka ti beson dhe mendon, dhe pastaj sigurisht reagimet nuk do të kenë të bëjnë me atë çfarë ti je si person, me karakteristikat e tua personale, por do t'i drejtojnë gjithmonë përmbajtjes së asaj çka ti thua. Në rastin konkret, nuk do t'ishte e udhës ose nuk do ishte normale që të mos kishim të gjithë spektrum mendimesh të ndryshme nga realiteti ku unë vi. Me pak fjalë, çfarë përmbante në thelb raportimi që Alice ka bërë për Russia Today? What was, substantially speaking, what was the content of whatever you reported to Russia Today that day? They asked about what had been happening with the protests, they asked about the opposition MPs walking out, and they asked about the allegations that were published by the Voice of America to do with the vote rigging in the general election. I didn't say anything which is not readily available in any international respectable publication, locally or internationally. As I said, in this context especially, it was important for me to say what is already in the public domain, what is allegations, what is facts, what is evidence, what is in a wiretap. This was not a place for my opinion. I just said what is already printed in most
like publications here and abroad, and it was all based in fact. There was nothing there that was my opinion. Në fakt, ajo që ka unë thash, ishte thjesht raportuar për protestat e opozitës, për djegjen e mandateve, për ato që ka mendohet se janë, kemi të bëjmë me korupcion elektoral, për raportime që u bën nga zëri i Amerikës, dhe në fundit, unë nuk thash asgjë si opinion, unë thjesht u referova fakteve të cilat ishin bërë tani më publike për mediat publike shqiptare, por edhe rajonale në botë. Pra unë nuk shpreha me i farë mënyre diçka që është opinion, unë ju referova vetëm fakteve tani më të bëra publike. Alisa e përmendi pak, në fakt, që përveç akuzave ndaj saj, ka pasur akuza ndaj bashkëshortit të saj, duke u etiketuar si njëri i afërt me Partinë Demokratike, madje me kreun e saj, Lulzim Basha. A ndihet e paragjykuar për këtë? Dhe nëse është, a ka diçka të gabuar, a është e gabuar kjo? So, you were not the only one to be attacked. It was also your partner, who's been seen as someone belonging to the opposition or very nearby the current leader of it. Do you feel like you've been prejudged in this sense from? I feel that his democratic right to attend a protest is being used to undermine him and to undermine me. He has the right to attend a protest and to align himself with whatever political party he chooses. And in a democratic country, you do not use that to attack somebody in public and to make lies. I can't vote here. I don't really care who's in power. What I care is the future of this country and the people in it. My partner, is 193 centimeters tall. If you take a photo of a protest, you're going to see his head above everybody else's. That doesn't make him a bodyguard. He's not, is not, has not, and is not going to be on the payroll of Lulzim Basha. Neither am I. Atëherë, në fakt, ai ka të drejtë, partneri im ka të drejtë të marrë pjesë në protestat që ai mendon, është e drejta e tij, është një drejtë demokratike e një vendi që pretendon se është demokratik. Por nuk mendoj se është e drejtë që fakti që ai merr pjesë në këto lloj protestash të përdoret për ta sulmuar atë apo mua. Në fakt, unë nuk votoj thot Alis në këtë vend dhe nuk më intereson fare kush është në pushtet, por më intereson që Shqipëria të ecë përpara sepse unë kam vendosur të jetoj në këtë vend. Dhe për sa i përket edhe të partnerit të saj, ai thotë që ai është 193 cm i gjatë dhe në fakt në çdo protestë ai mund të duket direkt se është aty, por kjo nuk përbën shkak dhe arsye për ta quajtur atë si bodyguard apo truprojsi apo si të afërt me Bashën. Dhe arrim tek pika edhe ndoshta më rëndësishme, më e rëndë e gjithë kësaj historie, që bëhet fjalë për refuzimin e lejes së qendrimit në Shqipëri. Kur është marrë vesh ose sa ditë pas raportimit në Russia Today është mësuar ky informacion dhe si e keni mësuar? Can you tell us about the very recent timeline from the moment you reported for Russia Today and the moment you got this notification by which hereby you won't be granted residence in Albania? So I made the statement to Russia Today, not Saturday, that's just passed, the one before. The abuse started on the Saturday night, online, the harassment, and I mean, I've been harassed in the street, I've been harassed on social media. During this time, I had made an application to renew my residency permit. There'd been a couple of problems with it because I'm pregnant and I'd been ill for months and I'd been on bed rest, not able to travel, not able to go out of the house much. This problem had been resolved with the immigration department. They told me that because I had a medical certificate, that my permit would be renewed. They confirmed, I handed in all the documents. This was just before Russia Today happened. I was told that it was going to be approved and I should go to the bank and make a payment of 10,000 lek, which I did. And then we were told to come back in 2 weeks to pick up the permit. Can we translate now? Sorry. Faleminderit. Në fakt po e organizoj ndryshe përkthtimin. E vërteta është se Alice ka aplikuar përpara se të raportonte për Russia Today, kishte aplikuar për rezidencë në Shqipëri, por në një moment caktuar, meqense ajo ishte shtatzënë dhe kishte rrezik, pra ju ishte këshilluar që të mos lëvizte nga krevati. Pra kishte një arsye mjekësore për të mos vajtur mbase në kohë tek institucionet
shqiptarët e emigracionit për të aplikuar. Por me qënë se ajo e kishte këtë raport, dhe me qënë se vajti më vonë, base këto detaj nuk i interesojnë publikut, por mendoj se janë të rëndësishme për të kuptuar. Asaj ju tha që ajo do e merrte rezidencën, do i duhet thjesht të bënte atë pagesën në bank për 10.000 lekësh dhe çdo gjë ishte në rregull, duhet që ata të shkonin pas 2 javësh dhe të merrnin pra lejën e qëndrimit. Por në fakt, sapo ajo dha për Russia Today këtë prononcim, që i bie se ishte të shtunën e kaluar, ajo thotë se u kërcënua vazhdimisht, jo vetëm nga mediat online, po edhe nga njerëzit në rrugë, dhe së fundi, në fakt, ajo mori një lajm, akoma jo i zbardhur, pra ajo akoma nuk e ka marrë dokumentin, një lajm ku i thuhet se në fakt kësaj I mohohet e drejta për të qëndruar në Shqipëri. Si është mësuar ky lajm? So I was told. So how did you get this information? Okay. So I applied. I was told everything was okay. I did the comment with Russia Today. They told me to come back in 2 weeks to pick up my permit. Friday, I think it was Friday, I got a phone call saying, can you come to the office? I said, I can't at the moment, I'm not able to. So just 1 day after, your Russia Today 3 days after, I got a phone call from them. Okay. 3 ditë pas raportimit. Once it had really hit the news, I got a phone call asking me to go to the office. I said I couldn't, and I asked them what the problem was, and they refused to tell me over the phone. Monday, Tuesday, it wasn't possible to go work these things, and I rang them and said, listen, is it okay if I come on Wednesday? Yes, it's no problem. Dhe në cilën zyrë, se është e rëndësishme që ta? Which particular office is this one? The Immigration and Border Control, it's in La Prague. Është zyra e imigrimit dhe e kontrollit të kufive, e cila ndodhet në La Prague. The director of immigration had said, we approve your application. There will be no fine for you being late to apply because you're pregnant and you were sick. When my partner went yesterday to the office, I was in hospital with an appointment for the baby. He was told that the decision to approve my renewal had been overturned by someone more senior than the director who had approved it. Wow. Atëherë, ndërkohë pra, dinamika e ngjarjeve, Alice nuk mund të shkonte direkt për të marrë lejen e qëndrimit, ajo kërkon me anë të telefonit të pyes përse a është okay, për çfarë arsye do të vim tani, mund të vim pas pak më vonë, se ishte smur. Më në fund partneri i saj shkon pra pas disa ditësh në këtë zyrë dhe aty I thuhet se ndonë se drejtori I kësaj zyre kishte vendosur që kësaj t'i lejoj, pra t'i jepe leja, dikush në nivel më senjor, pra nuk e di kush është më lartë se drejtori I emigracionit I kësaj zyre, më falni për ignorancën, po duhet jetë patjetër në nivele ministrore apo më lartë. I thuhet se në fakt ky vendim ishte anulluar edhe by law, they are supposed to... So firstly, my reason for being late in applying, the fact that I was unable to travel, is acceptable by law. I provided a legal document. They accepted this. By law, they are supposed to give me a document in writing saying why they have cancelled the decision and whose decision this was. Yesterday, they refused and or were unable to provide this document. My partner had to insist. I had to contact them as well to say, listen, you by law, you have to provide this document. You can't just tell me no because you feel like it. I want a document. Now, at 11 o'clock, my partner is going today to see if they will give him this document. And I would love to know who is the person who signed off and overturned this decision. Pra, edhe njerë që kom të historia, partneri sa ka vajtur fizikisht në atë zyrë, ku I është komunikuar oralisht ky lloj vendimi. Ai ka kërkuar që të ketë dokumentin e zbardhur ku shpjegojnë arsyet e këtij anullimi, po ashtu dhe Alice ka këmbgulur për këtë arsye, por ata nuk ja kanë dhënë pra këtë letër të zbardhur, ndaj me këmbguljen e tyre u është komunikuar se sot në orën 11 do merrnin dhe këtë dokument që të kuptojmë nga kush është firmosur. Nga kush është firmosur dhe mbi gjitha arsyet, sepse në fundit kur Alice përshkruan gjithë të dinamik, ajo tregon se ka qenë në rregull me ligjin, ajo ka dhënë, I ka bërë disponueshë gjitha raportet mjekësore që mund të shpjegojnë një vonesë procedurale etj. Dhe në rastin konkret presim të shohim pikërisht. So the situation kush është firmatari. Obviously, I'm going to fight this. I'm not going to give in. But the situation is that I have to pay a 10,000 lek fine. I have to leave Albania and come back in.
and I have to restart the whole application process from the beginning like I did a year ago. This is a process which would include my elderly mother going to various government departments in Malta and in England to take documents for me. It cost me over €300 last time. Furthermore, I've been told I shouldn't travel. So, I mean, the last time I travelled, I went to Macedonia. I was very sick afterwards. My doctor has said it's not advisable for me to travel by plane or long-car journeys. Can I translate? Yeah. I should keep notes. Sorry, I took a lot. Në fakt, Alice tregon se çfarë ndodh nëse situata e tillë aktualizohet, pra nuk I jepet realisht kjo leje. Thotë se ndonë se ajo nuk ka të drejtë të lëvizë sipas mjekut, nuk ka të drejtë të udhtoj, asaj do t'i duhet që të filloj procesi nga I para, duhet paguaj edhe një gjop tjetër prej 10.000 lekësh të reja, duhet që nëna e saj e moshuar të shkoj sa nga Malta ku Alice ka jetuar, në gjitha këto zyrat shtetërore, agjencit për të nxjerrë dokumentet e tjera, pra I duhet një sër dokumentesh e procedurash të cilat janë një kosto shumë e madhe për të, edhe, yeah, you go ahead. Furthermore, once I go through this entire procedure, which takes months and a lot of money, there is no guarantee that they will renew it or grant it. They had told me that my permit was being renewed. I was waiting to pick it up. Why should I have to risk my health and spend all this money and go to all this trouble to go through a procedure just because someone has made a decision that they don't think I should have my residency permit renewed? There is no reason, and I'm sorry, I don't believe for a second that they would grant it to me even if I went through that. The way the situation is at the moment, I think they would refuse me. Dhe sërish, edhe si kur unë ta rifilloj nga fillim pra këtë procedur, pasi do kem paguar gjobën, duke patur parasysh gjithë këto detaje, këto dinamika, unë nuk jam fare e sigurt se ata do ma japin sërish lejen e qëndrimit. Por unë thot nuk do të dorëzohem, megjithatë më duket e padrejtë që sepse dikujt I teket aty lart, unë duhet në këtë gjendje shëndetësore që jam, unë duhet të shkoj nëpërmjet gjithë këtij kalvari procedurale. So now I'm nearly 6 months pregnant. I'm in a country that I've contributed to a lot. I do things for charity. I organize community cleanups. I write my blog. I'm active in trying to make this country better. I've chosen to live here. I've chosen to raise a family here. But the government doesn't seem to want me here because I dared to criticize. That's it. I feel ashamed as an Albanian. Dhe ndërkohë, pra, unë thot Alice kam promovuar këtë vend, kam organizuar shumë evente për të ndihmuar shoqërinë shqiptare, kam sensibilizuar për pastrimin e mjedisit, kam marrë pjesë në shumë nisma për fuqizimin e grave. Në fakt Alisa nuk e përmendi, po dua ta përmendun. Alisa ka hapur edhe një brand për një shall. I love your yeah. I cili në fakt ndihmon pikërisht gratë që janë dhunuar, që në një mënyrë artizanale të kontribuojnë dhe të fuqizohen financiarisht. Dhe thot është e padrejtë që dikush që ka vendosur pra të jetojnë në Shqipëri, ndërkohë 7 zënë dhe pret një bebe shqiptar, jep të lloj kontributi të dëbohet nga Shqipëria apo të mos jepet leja e qëndrimit sepse dikujt aty lart I teket. Maybe these things, maybe the fact that my residence has been magically overturned is a complete coincidence with the fact I'm being attacked at the same time by government favorable portals. Maybe it's a big coincidence, but I highly doubt it. I'm not stupid. Pra, mbase është koincidencë, unë harva të përmend se pra Alice se duket të çuditshme se si dikush mund të marrë një vendim të tillë vetëm sepse Alice raportoi një realitet kritik në Shqipëri. Thot mbase është një koincidencë, por unë nga vështirë ta besoj. E dyshoj shumë këtë. If I'm being treated like this, someone who's a public figure, how are how are Albanian people being treated by these same institutions? This is why journalists are scared to write with their own names. This is why people are scared to attend protests. This is why people don't dare to question or criticize, because they're scared of what will happen to them. I'm lucky in a way that I have a platform in which I can talk about these injustices. There are 3 million Albanians that do not, and that upsets me a lot. Dhe kur kjo më ndodh mua, pra që jam me një farë mënyrë figurë publike,
Si mundet, çfarë mund të presim ndaj atyre që nuk e kanë këtë fuqinë e të pasur të një faqe, etj. Mbase ka sot pikërisht nga kjo frikë shumë gazetar që nuk i firmosin me emrin e tyre artikujt, mbase ka shumë qytetarë që nuk marrin pjesë në protesta pikërisht për këtë frikë. Por unë do të shtoja, nëse më lejon. Patjetër, sigurisht do të ndalemi edhe pak më gjerësisht. Ajo pse mua më bëri shumë përshtypje kjo që ndodhi, edhe ndaj falenderoj Arsin konkret Fax Newsin që ju përgjigj kërkesës time për ta bërë lajm këtë që ndodhi. Falenderojmë që na dhe informacione dhe sinjale. Kemi një kryeministër i cili para 2 ditësh një kartë PR e fortë që është e fortë e historisë shqiptare është se si ne kemi mbrojtur pra që futët pra izraelitët gjatë luftës së dytë botërore dhe ai e përmendi këtë, shikoni çfarë ka bërë shqiptari. Unë do ta pyesja sot atë kryeministër, më fal, me çfarë morali ti do të dëbosh një person kaq konstruktiv e që për më tepër është nëna e një fëmije shqiptar që do vinë në jetë pas disa muajsh. Kjo më duket absurde. Pastaj kemi edhe një fenomen tjetër. Mos harrojmë se Shqipëria sot, në Shqipëri ka shumë profesionistë të lirë të huaj, të cilët janë kontribues neto në këtë vend. Janë gazetar, janë profesionistë, profesioneve të ndryshme, mësues yogash, inxhinierë etj. Dhe kjo kategori është kontribuese neto. Nuk merr asgjë nga Shqipëria, ama i jep Shqipërisë, sepse pagën e merr nga jashtë. Dhe rasti konkret edhe Alis më shumë punon si profesioniste e lirë. Pra, këta njerëz që mund të ishin një vlerë, që thjesht japin kontribut edhe nuk janë kosto. Japin kontribut. Ata punësojnë njerëz në, le të themi, në atë shtëpinë e tyre për mirëmbajtjen. Ata nuk përfitojnë nga sigurimet shëndetësore shqiptare etj. Pra ata janë kontribues neto. Dhe kur kemi rastin konkret, një person kaq konstruktiv me këtë lloj kontributi, biles edhe më tej, që merr këtë lloj trajtimi, unë mendoj se ky është një imazh shumë i keq pikërisht edhe për këtë kategori të profesionistësh të huaj që jetojnë në Shqipëri. Dhe unë personalisht njoh të paktën një 10 të tillë personalisht, që unë nuk, dhe kjo nuk përbën një statistikë sepse unë jam një person, po jam e sigurt që numri i tyre po janë dëshmi gjithsesi. Absolutisht, është shumë i madh. Dhe unë do të thoja që është patjetër në nderin ton si qytetar që të reagojmë dhe të tregojmë solidar me rastin konkret. Sepse nuk mbrojmë thjesht Alisën, por mbrojmë lirinë e fjalës. Do të është ndalesh edhe një detaj tjetër, se nuk dua ta lëm pa e sqaruar. Ndër akuzat e artikuluara kanë qenë ato të jo thjesht të raportimit për Russia Today, por të qenurit një spiune ruse. Ka pasur media që kanë shkruar një gjë të tillë. A ka Alisë marrëdhënie me, nuk e di, me qytetarë të tjerë në Rusi? Ka pasur komunikime? So, let's clear it once for all. There have been allegations that you are a Russian spy. So, her question is, do you have any real contacts with Russian citizens? No, not at all. I am not employed by anyone to do with Russia. It's absolute nonsense. And I am taking legal action against anyone who prints or writes to the contrary, because I want to make a stand that fake news and slandering people is not acceptable. I said to my partner last night, I said, what's next? What are they going to do next? They've tried to ruin my reputation and my work. They've tried to destroy his reputation and his work. And now, when I'm nearly 6 months pregnant with an Albanian child, they're trying to destroy my home as well. What are they going to do next? Pra, nuk kam thot asnjë lidhje me rusët. Po, nuk paguem nga ata, nuk kam punuar ndonjëherë për ta, por i thash partnerit tim se çfarë do ndodh mandej, nëse unë nuk reagoj tani për të mbrojtur reputacionin tim. Çfarë tjetër do më bëjnë këto media që shpërndajnë lajme të rreme? Ndaj kam vendosur që të ndërmarr nisma ligjore pikërisht ndaj këtyre mediave abuzive. Do të vazhdoni të shkruani për Shqipërinë edhe gjatë kësaj periudhe, pavarësisht gjithë kësaj që ndodh, si ndjeni? How are you feeling right now? Will you continue writing for Albania? Of course. What's happening to me, just to make a few things clear, I'm not going to leave Albania. I'm not going to stop writing good things or bad things. Every threat, every attack on me, I'm going to make public. I'm very sad, obviously, by what's happening,
But the actions of a few people do not represent the whole population of Albania, and it doesn't change how I feel about the country and 99% of its people. But no, I'm not going to stop. Of course not. Atëherë të sqarojmë, unë nuk do largohem nga Shqipëria, thot Alice, do ndihem keq, por unë do vjoj të shkruaj për mirë dhe ta kritikoj Shqipërinë në shkrimet e mia aty ku duhet. Unë nuk besoj se aktet e atyre pak njerëzve që kanë pushtet sot e përfaqësojnë shoqërinë shqiptare. I will write good and bad because I think Albania deserves better. That's all. Unë do të shkruaj pra për të dy anët sepse mendoj se Shqipëria meriton më shumë, më mirë. Alida, mendon që është një rast ku niveli i alarmit duhet ngritur në maksimum dhe duhet ketë një reagim edhe nga aktivist. Ka pasur në fakt pas publikimit të lajmit ka pasur shumë reagime në rrjetet sociale. Kjo është vënë re. Po, çfarë duhet bërë më tej ose çfarë do të bëhet më tej? Këtu kemi një rast, në fakt flasim për Alice, por unë po mendoja për gazetarët shqiptar. Pra, këtu kemi e tha, dhe ajo vetëm madje që. Jo, po rastin konkret ajo mund të jetë referuar ekspatëve të tjerë të huaj që jetojnë në Shqipëri. Po unë po flas për gazetarët dhe median shqiptare. Kur ne shohim një person të tillë që ka një pasaport të një vendi të njohur në Evropë, po në pasaportën you hold a British passport, right? Pra, dhe guxojmë që ta denigrojmë, ta sulmojmë, të mos kursemi fare në ato etiketimet kaq të sulmueshme. Pra, pavarësisht faktit çfarë mund të ndodhë një gazetar i shqiptar që guxon dhe shpreh dhe kritikon apo raporton. Kështu që mua më shumë se sa një këmban alarmi për vetë Alisën, më duket një këmban alarmi për situatën ku ndodhet media shqiptare sot. Dhe fjala e lirë. Dhe mendoj se aktivistët duhet të bëjnë më shumë, pra dhe këtu nuk ju referojmë aktivistëve se na është bërë gati profesion, nuk është profesion aktivizmi. Dhe qytetarëve, apo jo? Qytetarëve të angazhuar që kanë një lloj ndërgjegje. Mua vetëm kjo më shtyn. Pra, bilet s'kan filluar që ta urrej dhe termin aktivist, sepse më duket i abuzuar. Mendoj se shoqëria shqiptare duhet të reagojë, por nga ana tjetër, se nuk është vetëm rasti konkret i fake newset konkret. Unë pash për shembull se si u bë lajm një event tjetër i dënueshëm, ku një aktivist i cili i kishte treguar një polici kartën e gazetarit ku ai ishte në Britani, e kapën shumë media dhe në rastin konkret edhe media të opozitës kryesisht, që e transformuan atë ngjarje sikur po thoni që ai është infiltruar i pushtetit, spiuni etj. Më falni që kaluaj në temë tjetër, po mua më vjen shumë keq njëkohësisht sepse më duket dhe ajo që më irritoi jashtë mase është se edhe njerëz që unë i di se ka një lloj niveli intelekti të lartë, sepse njoh nga afër, e kishin marrë si të vërtet të lajm të tillë, pa pyetur fare. Ore, më fal, kjo video konkretisht e tregon atë që ka pretendon artikullin në fjalë. Pra, mua më duket se përveç gazetarisë, e cila është në rrezik, kemi edhe një ambient fertil, më fal, pjellor, të mungesës së mendimit kritik ndaj lajmeve. Pra, Alisa u bë spiune e rusëve, dhe direkt kemi atë rrymën, e atyre që trollsave që pastaj e shpërndajnë edhe tek një masë e shoqërisë që mbase nuk është aq e arsimuar. Edhe e merr të vërtet, por problemi çfarë ndodh? Dëmi është ky ama. Mbase Alice do e fitoj ato gjyqet e saj ndaj tyre. Por ama ndërkohë, kur flasim për momentumin dhe dinamikën, dëmi i është bërë tani më. Është vërtet. Pra, unë mendoj se është një këmban alarmi për shoqërinë shqiptare, për median shqiptare, për gazetarët shqiptar që operojnë në mediat shqiptare, për vetë shoqërinë shqiptare e cila e kupton serviret me këto lloj lajmesh dhe e ka të munguar mendimin kritik. Dhe një pyetje fundit, ju kemi parë vazhdimisht në protesta, edhe për mbrojtjen e natyrës shqiptare, gjithçka që ka të bëjë me shtetin shqiptar. Do dilni kësaj radhe në protest për kauzën tuaj, por edhe për fjalën e lirë? We've seen you in many protests, environment, human rights. If there is a protest organized for your cause, would you come out? No, and the free word. And the free word. I think there and the are free more, speech, yeah. I think there are more deserving causes than me in Albania. I can fight, and I am going to fight this, but I think there are hundreds and thousands of people who don't have a voice here who deserve a protest a bit more than me. And I will attend their protests, but no, not for me, no. I will fight this publicly. But the protests should be for people who don't have a voice. Unë nuk do e promovoja një protest për mua.
sepse nuk mendoj se unë duhet jem në krye të agjendës së shqetësimeve të Shqipërisë, nuk e meritoj këtë status. Unë mendoj se do të protestoja për qindra mijëra ata që nuk kanë zë sot në shoqërinë shqiptare, nuk dëgjohen, pra unë nuk do protestoja për veten time. Thank you for being here. Thank you very much. Faleminderit Alida. Faleminderit dhe juve. Shikues të nderuar, shkojmë tani në publicitet, rikthehemi pas pak.